Mira fëmijë në Europën lindore janë të detyruar të jetojnë në jetimore dhe institucione ku ata përballen me neglizhencën dhe abuzimin. Bashkia Shkodër është bashkia e parë që ofron shërbimin e kujdestarisë alternative, edhe ofron të shërbim prej vitesh, por sot ka vëmendjen e duhur sepse mbështetet edhe nga organizata ndërkombëtare dhe nga projektet e tyre. Ky proces, ky shërbim është shumë i rëndësishëm dhe elementar për deinstitucionalizimin, si edhe për parandalimin e institucionalizimit të fëmijëve, si një zgjidhje më e mirë për jetesën dhe mirëqenien e tyre. Shërbimi kujdestarisë alternative ofrohet nga Bashkia Shkodër me dëshirën dhe kërkesën e familjeve të interesume. Ato fillimisht paraqiten pranë zyrës tonë për të marrë informacionin e nevojshëm. Jam Nikolina Kraba, jetoj në Shkodër. Jam një ndër familjet kujdestare. Për një vitit, jeta jonë ka ndryshu totalisht. Shpesh hasim edhe pengesa dhe stepje të familjeve kujdestare pasi nuk është e lehtë. Ato kanë nevojë për shumë mbështetje dhe për shumë suport. Shumë nga këto institucione kanë kushte të vështira të cilat vënë në rrezik shëndetin dhe jetën e fëmijëve. Ky neglizhim çon në shkelje të shumta të Konventës për të drejtat e fëmijës, të drejtën për të mbrojtur nga të gjithë format e dhunës, duke përfshirë abuzimin fizik, seksual dhe emocional, të drejtën për kujdes shëndetësor me standarde të larta, të drejtën për arsimim, të drejtën e privatësisë dhe të drejtat dhe liritë të tjera. Edhe pse procesi i deinstitucionalizimit vazhdon në shumë vende, shtetet nuk bëjnë mjaftueshëm për të parandaluar shkeljen e drejtave të fëmijëve në institucionet e jetimore. Gjithashtu, nuk ka mekanizma adekuate që t'i bëjnë autoritetet të përgjegjshme. Kur vendos që fëmin don me marrë një fjalë, aty është një procedurë që vinë domethënë këto të shërbimit social, bajnë një trajnim familjes kujdestare. Mirë po, shifrat e shërbimit social janë të fryra. Shumica e familjeve kujdestare kanë lidhje gjaku me fëmijët, ndërkohë që të tjerët duhet të përballojnë një sër burokracish. Janë fëmijë të veçantë, nuk është thjesht se ti e din ndoshta ke rrit fëmijën tanë, ke rrit fëmijë të tjerë, po këta janë që donë kujdesin më të madh. Është përgjegjësia dyfisht. Unë jam Orjeta Kraba, jam vajza e madhe e familjes kujdestare, motra e madhe e vajzë vogël, që për një vitit jeton me ne. Në momentin që ne morëm me vesh për këtë projekt që po bate për familjet kujdestare, ishim shumë dakord vetëm që mas ta përjetoshim atë momentin që ta qoshim, ta merrshim e mas ta qoshim ma.
Përveç se nuk ka informacion, sistemi është i gjatë dhe të vonon. Shpeshherë procedurat janë të komplikuara dhe të kushtueshme. Ajo që ne dëshirojmë të arrijmë është një proces i mirëfill që të funksionojë në kuptimin e plotë të fjalës të kujdestarisë alternative. Në këtë mënyrë ne ofrojmë një shans më të mirë jetesës për gjithë fëmijët që janë në institucione apo fëmijë që rrezikojnë të humbin kujdesin prindëror. Pastaj kena filluar procedura të tjera me anë të bashkisë të shërbimit social. Kena bërë gjithë dokumentacionet që i përkasin fëmijës dhe kena paraqit kërkesë, kam paraqit kërkesë gjykatës rrethit Shkodër. Është një gjë shumë e bukur, është një gjë mrekullueshme, do të kisha thonë, me marrë një fëmijë në shtëpi ta ndryshon komplet jetën. Që është momentin që ne e kena marrë, tu e pa tu rrit, ato lojnat e saj, shprehjet e reja që mëson, çdo gjë është krejt, është shumë diçka shumë e bukur. Shërbimi social i Shkodrës është interesuar dhe ka bërë plotësu gjithë dokumentacionet e veta, tu ardhë tu i verifiku gjendjen time, familjes me fjalë, shtëpinë ku jetoj, me të gjitha dokumentacionet që i kërkon me fjalë ligji. Ligji ngarkon njësitë e qeverisjes vendore dhe posaçërisht administratorët shoqëror që të identifikojnë familjet kujdestare, të ndihmojnë në procesin e aplikimit në gjykat, të bëjnë vlerësimin e familjes kujdestare dhe fëmijës dhe të përgatisin raporte për pothuajshmërie. Por punojësit janë shumë neglizhent dhe nuk janë mësuar me këtë shërbim. Nga ana tjetër, edhe pagesa që i ofrohet familjeve nga shteti nuk i mbulon nevojat që ka një fëmijë. Kjo është për fëmijët për të cilët lloji më i keq i frikës nuk është gjëja që i bën të ulërasin, por ajo që i vjedh zërin dhe i mbat atë heshtur. Ti ke lindur me aftësinë për të ndryshuar jetën e dikujt.